Një për sekret hedhimor. Ja, ja, qa s'ki sekret hedhimor, për një punësua me 25.000 lek në muaj, qa droge do bëjë. Zotë Gjia, kishte personat tjerë të kërkuar në të qështje? Ja, ja, s'kishte asnjë, s'kishte asnjë, absolutisht. Për prova shumë para qiten që ishin sekret hedhimor. Asnjë provë, absolutisht asnjë provë. Shqiptar, si e kishte referuar? Ngjarja, nga kush institucion ishte referuar? Nuk paraqiti asnjë provë, pra, unë po them nuk për... Po nga cilin institucion ishte referuar? Unë po them nuk paraqiti asnjë provë. Po për çfarë mbajtin burkot? Si pa provë. U lidh vetëm me fati që u kapën 613 kg drogë. Ky është fakt i vogël. Po si? Po pse nuk marrin ty përgjegjësi penale? Po punojësit, po punojësit atje që ishin. A ka përgjime për klientin? Po tash ku ti përgjime më përpara, ku ti? A kishte përgjime për klientin? Nuk kishte asnjë përgjim. Çfarë do të thësh? Nuk ka absolutisht asnjë përgjim. Është një minutë. Mi ka mbajtur klienti juaj. A ka dhënë shpjegim? Ka mos ti përgjigjesh një minutë. Problemi i parë, nuk ka asnjë përgjim. Problemi i dytë. Lushaj, Donaldon Lushaj, nuk është në organet drejtuese të shoqërisë. Biles kur ka vajtë kërë veprime, ka thënë kja autorizim, jo s'ka ma autorizim. Atëre veprime do bërë në përmjet agjësisë doganore, pik. Si mund merë njëri përgjësi penale? Për rrugët do të ndihë? Kur ati ishin edhe 15 punëtor të tjerë që ishin në magazin? E toleru vetë policia 15 tjerët? Ato se diu, për shumë policinë. Për arbër qekaj, për shumë arbër qekaj, u shqituar? Ja, është në munges, nuk mund të... Për shqituar sot ishë vetë për të diu. Kërë është punësuar klienti juaj në kompanjë? Se di, nuk e di qopë. Arbër qekaj.